Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës këto ditë ka publikuar një analizë të përgjithshme me titullin Synimet destabilizuese të Serbisë në Kosovë dhe në Ballkanin Perëndimor. Ky dokument ka ngjallur reagime të shumta në opinionin publik në vend dhe më gjerë. Profesori universitar Milazim Krasniqi thotë se materiali i publikuar nga Akademia e Shkencave nuk ka asnjë metodologji shkencore dhe si tillë duhet të largohet nga institucioni. E para ajo nuk është kurfarë analize, por është një pamflet politik ose një pashkvill politike. Nuk ka asnjë lloj metodologjie shkencore e cila, si më thonë, vrehet në të. Prandaj si e tillë ajo është bukfalisht e pavlefshme. Bili edhe për raportet me Serbinë është e shkruar me skemat e vjetra, me shumë gjëra që janë të deplasuara. Si e tillë besoj që do duhej që definitivisht të shpallej, si më thonë, të tërhiqet zyrtarisht nga akademia dhe që njerëzit që kanë hartuar të marrin përgjegjësi ligjore. E publicisti nga Shqipëria Ben Andoni thotë se kjo analizë e akademisë do të dëmtojë raportet e Kosovës me vendet e saj mike. Gjë e cila të bie në sy është një përsëritje e gjërave të përgjithshme, të cilat janë të trajtuar me një metodologji shumë të vjetër. Ajo që shikohet në këtë dokument është një dokument i cili në një farë mënyrë fut në përçarje Kosovë me Shqipërinë, por i krijon marrëdhënie as pak të mira dhe me Bashkimin Evropian, por edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në hyrje thuhet se kjo analizë ka për qëllim për të tërhequr vëmendjen faktorit të brendshëm dhe atij ndërkombëtar, se politika e Serbisë ndaj Kosovës dhe Ballkanit Perëndimor është duke u bërë gjithnjë e më agresive dhe destabilizuese.